Sot duhet të shpreh qëndrimin e Partisë Demokratike për miratimin e planit të përgjithshëm vendor dhe bypassin e pazarit të vjetër. Ditën e mërkurë, në datën 28 dhjetor, Këshilli i Bashkisë Gjirokastër miratoi planin e përgjithshëm vendor pas një prezantimi rutinë të bërë nga specialistët të bashkisë. Grupi i këshilltarëve të BD-s votoi kundër miratimit të këtij plani. Arsyet janë këto. 1. Për shkak të mungesës së transparencës dhe zbatimit të afateve ligjore për njohjen e planit. Materiali i prezantuar nga Bashkia Gjirokastër ishte i përgjithshëm dhe i cekët. Nuk janë respektuar të gjitha procedurat ligjore në miratimin e planit. Materiali i prezantimit duhet të ishte shpërndar këshilltarëve për njohje, analizë dhe opozicion të paktën 20 ditë përpara mbledhjes. Nuk na është vënë në dispozicion komplet materiali dhe jo vetëm opozitës, por edhe ekspertëve tjerë të ndërtimit në qytet, grupeve të interesit, forumeve qytetare dhe shoqërisë civile, ky material nuk i është vënë në dispozicion. Pyesni për shembull qytetarët, a dinë një çfarë është ky plan? Pyesni universitarët, anëtarët e forumeve qytetare, grupet e interesit, por edhe këshilltarët që votuan atë, a dinë një për këtë plan? Sa do tjetë si përfaqja e gjelbër për shumë? Sa është integruar ai me planet e bashkive fqinje dhe me rajonin të tërsi, duke përfshirë këtu po doni edhe Greqinë? Sa do tjetë impakti ekonomik në shifra që do të nga prodhoi këtë plan? Pra, askush nuk di gjë në mënyrë të theluar. Nuk është zbatuar transparenca. Vërtet janë zhvilluar disa dëgjesa publike, por ligji e detyron në bashkin që ta filloj të transparencen. Nuk është publikuar drafti i planit të përgjithshëm vendor në faqen zyrtare të bashkisë. Hapeni dhe shikojni website-in e bashkisë, nuk do ta gjeni aty. Nuk është ekspozuar harta në ambientet publike dhe e shoqëruar kjo edhe me shpjegimet përkatëse, ku qytetarët do të kishin mundësi ta njihnin dhe të reagonin ndaj planit. Nga specialistët e hartimit të planit duhet ishin bërë emisione mediatike në televizionet lokale dhe duhet të shpallej aty plani i shoqëruar me një debat qytetar. Qytetarët duhet të informoheshin me këtë plan sepse ka të bëjë direkt me fatin e zhvillimit të pronave të tyre. Pra ky plan do të jetë kushtetuta urbane e Bashkisë Gjirokastër. Nuk patëm informacion mbi vrejtje dhe shënime zyrtare që kanë lënë pas çdo dëgjese publike Instituti i Monumenteve të Kulturës dhe Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, si dhe UNESCO, e cila është organizat monitoruese e qytetit muze. Bashkia mundi ketë këto shënime, por ne si këshilltar nuk patëm asnjë informacion. Nga Këshilli i Bashkisë duhet të ishte ngritur forumi këshillimor vendor i parashikuar në ligj me njerëz dhe ekspert të lirë si një bashkim mulletar i përfaqësuesve të komunitetit dhe grupeve të interesit, shoqërisë civile, pronarëve të tokave dhe përfaqësues të bizneseve që zhvillojnë aktivitetet në territorin e Bashkisë së Re të Gjirokastrës. Opozita duhet të kishte ekspertët e saj në këtë forum. Arsyeja e dytë madhore për cilën ne votuam kundër këtij plani ka të bëjë me paqartësi në investimet strategjike. Prezantuesi i bashkisë ishte i paqartë se çfarë do të bëhet në të ardhmen me hidrocentralin e Sus, stadiumin e qytetit, si dhe mbi të gjitha me çështjen e aeroportit. Për këtë të fundit në studimin e planit ishte parashikuar ndërtimi i një tjetër aeroporti në fushën e Valares, që do të kërkoj një tjetër studim, do të kërkoj shpronësime, do të bëj pra dëmtim të tokës bujësore, dhe mbi të gjitha do të jetë i papërcaktuar në kohë se kur do të bëhet ndërtimi i tij. Ne mendojmë se kjo është një hile e bërë nga Bashkia Gjirokastër, pasi ka dështuar që të bindi qeverinë se aeroporti ekzistues me një zgjatim prej 500 deri në 600 metra mund të ishte funksional dhe i dur për të dhënë pse jo dhe me koncesion. Pasi për të ekziston një studim që është kryer nga një studio italiane. Por, duke parë që janë të pafuqishëm, ta bindin qeverinë
sepse ashtu si shtuhet ka fjalë që qeveria ka dhënë leje për ndërtimin e një tjetër aeroporti në jug, në Saranda apo në Korçë, duan të krijojnë këtë kakofoni, që jo zbulojmë kushtet teknike të aeroportit vjetër, por ndërtojmë një aeroport të ri. Kështu që ne do të jemi në krah të forumit qytetar që ka dalë dhe shkruar për mbrojtjen e aeroportit. Aeroporti është një investim strategjik për qytetin e Gjirokastrës dhe etik për të ardhmen e turizmit dhe të ekonomisë së tij. Arsyeja e tretë madhore që ne votuam kundër miratimit të këtij plani është ndërtimi i bypassit të famshëm në faqen ballore të qytetit në lagjen Pazari i Vjetër, që është njerës edhe vitrina e qytetit Muzet Gjirokastrës si pasuri botërore të rëshkëmisë kulturore dhe historike pranë UNESCO-s, ndaj të cilët janë shprehur kundër opozita, qytetarët, specialistët e urbanistikës, si dhe një numër i lartë këshilltarësh të majtë në dy mbledhjet e fundit të bashkisë, dhe përpasoj këto reagime duhet të arëzojnë automatikisht bypassin dhe bypassi rëzon planin e zhvillimit urban në pjesën muzealit të qytetit Gjirokastrës. Me këtë rast, Partia Demokratike Gjirokastër i bën thirrje qeverisë shqiptare dhe Bankës Botërore si financuese e këtij projekti, pra i bypassit, të tërhiqen nga ndërtimi i tij, pasi shëmton pamjen e qytetit muze dhe bie ndesh me harmoninë muzeale, si dhe me vlerat e qëndësishme të tij. Por njerësh, sipas vetë qytetarëve dhe specialistëve tanë urban, nuk është as funksional, madje sheshin e xhelçizit e nxjerr jashtë funksionit. Nëse qeveria shqiptare nuk të rritet nga ky projekt, në dobi të një tjetër alternative për ndërtimin e bypassit, siç e kemi prezantuar edhe në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, që një alternative mirë mund të ishte nga ora e Nancës deri sipër në Kala për ta lidhur me rrjetin tjetër të brendshëm rrugor të Gjirokastrës. Dhe nëse nuk do të bëhet kjo, ne do të kërkojmë mbajtjen e një referendumi lokal sipas kushtetutës, ku do t'i ftojmë qytetarët të shprehen pro ose kundër ndërtimit të këtij bypassi. Urojmë që kërkesa e Partisë Demokratike, por në radhë parë vetë qytetarëve që kanë mbledhur 500 firma dhe kanë adresuar ato qeverisë shqiptare, UNESCO-s dhe Bankës Botërore, të zgjidhet njëherë mirë çështja e bypassit me qëllim që mos krijojë dhe çekuilibër social në qytetin e Gjirokastrës. Faleminderit.